E mirë kthyer në studio, do të flasim për aksionin që zhvilloi policia disa ditë më parë në veriun e Kosovës për të bllokuar dhe mbyllur bankat, filialet e bankave serbe në fakt që operonin në veri të Kosovës për të shpërndar para për serbët atje, po kështu për kërcënimet e Aleksandar Vučić ndaj Malit të Zi dhe çfarë pritet të ndodhë në Bosnjë Hercegovinë ku pritet nesër të miratohet rezoluta për Srebrenicën, dhe është paralajmëruar mbajtja e kuvendit i cili u shty në fillim të muaj të maj për në muaj qërëshor në Beograd. Drizan Shala, ekspert siguri, është me mua në këtë lidhje të drejt për drejt. Drizan, për shëndetje. Esme Rado, për shëndetje për rrë dhe për shikus të juaj. Qëfar ndodhi në veritë Kosovës me ata aksion policis, qëfar janë këto banka, si operojnë, pse ishte i domosdoshëm kjo aksion për të mbyllur këto banka që edhe u kritikua në i farmase nga faktorin ndërkombëtar? Pikrisht në pyetjen në juaj do duhet të ndajmë në nivelin politik, reagimin në faktorin ndërkombëtar dhe në nivelin legal, legjitim. Pra në nivelin politik, veprimet e tilla të institucionit të Republikës Kosovës në pjesën periore duke përdorur edhe forcat të njësie speciale, nuk është i mirë pritur nga faktorin ndërkombëtar për arsye të atij quaj të planit të deeskalimit. Në kuadër të këtij plani të deeskalimit në pjesën veriore për të arritur normalitetin, palët ishin të akorduar në Bruksel që përdorimi i njësisë speciale do të jetë në koordinim të plot me strukturat ndërkombëtare tek forët në pjesën veriore. Pra çdo aksion i njësisë speciale në pjesën veriore do duhet të koordinoheshin dhe informoheshin strukturat ndërkombëtare të sigurisë. Dhe një gjë e tillë ka ndodhur vetëm një orë pas të ndodhur aksioni dhe operacioni në pjesën veriore, ku janë konfiskuar me miliona dollar dhe euro dhe valuta të tjera që janë edhe çështja dinare në pjesën veriore. Në aspektin legal mund të themi që policia e Kosovës ka zbatuar vendimin e Bankës Qendrore të Republikës Kosovës dhe kërkesës që ka nga Ministria e Financave përket funksionalizimit të disa zyreve të cilat nuk janë pasur fare licencë për të operuar, e cila licencë që revokuar nga ana e Institutit të Republikës Kosovës, sepse bankën veriore, banka Jugoslavska Bank, pra banka që ka operuar në veriore, tani më është blerë nga ana e NLB Bankës në Sloveni, dhe në kuadër të sistemit legal, ligjor në Republikën Kosovës, nuk mund të operojnë dy banka me të njëjtin pronar, kur ekziston vetëm një licencë. Me mbi këtë bazë, policia ka vepruar, ka konfiskuar, ka bërë sigurimin e mendën gjarës, por që në aspektin politik është tentuar që të përfitoj qeveria aktuale, me qëllë se smeralën e imi në fazën e pregaditeve o para pregaditeve dhe për të shkuar në zgjedhjet të parakoshme, qoftë me dorëheqjen e kryeministit, qoftë me shpërbërjen e Kombanisë së Republikës së Kosovës, por që aksionet e tilla të ngjashme pa dyshim që do të presim edhe në javët në vim, sepse kështu bëhet ajo rrethingu politik dhe narrativa. Mund kemi edhe ndonjë arrestim spektakolar të ish kryetorit të listës serbe në pjesën veriore, por kemi mbetur portofoll dhe po të analizojmë në rast se ai do të gjendet në territorin e Republikës Kosovës si pjesëmarrës në grupin protestuar ndaj mekanizmit ndërkombëtar në maj të 2023-s, ku patëm të lënduar për njëkohësisht edhe zyrtar të forit që kanë humbur jetën sipas këtij aksionit. Por që në aspektin summa summarum mund të themi që politika në Kosovë është duke rëshqitur në një geto të plot të izolimit të qëndrimeve të kontraverës e përket njërën anë levizit në Bruxelles, në anën tjetër qëndrimeve faktike në teren, dhe që si pa gjitha zasërën, këtu nuk do të kalohen pa ndonjë sankcion të mëshëm nga faktorin ndërkombëtarë, sepse nemi vese në mështë të sankcionit, por që sankcionit. Sankcion për individa, po për Kosovën? Me tani më deri me tani kemi sankcione ndaj Republikës e Kosovës, ndaj projekteve, ndaj fondeve të cilë ishën të alokuara dhe të destinuara për Kosovën, dhe tani më këto fonde janë të ngrera nga ona për të ndërkombëtar, dhe pa dyshim me vazhdimi i kësaj trajektores do të sjellë situatën ku do të kemi sankcione ndaj individëve të cilët u heqin me dikasteve për kate, dhe që nuk janë në harmoni të plot me qëndrimet të cilët janë të shprehura dhe të qartë në arenën ndërkombëtare dhe të dakordura mes të dyja paleve, ku thëmë së dyja paleve në mes Kosovës dhe faktorin ndërkombëtar, sepse Serbia ka qështet të veta dhe ka qështet të brendshme dhe të pa dyshim potentohet në një formë të bartën, të bara dhe përgjësien së të rëvri Kosovës. Dua të ndalem pak tek çështja e rezolutës për Srebrenicën. Apo e
mundohet ta përdor Vučić më shumë këtë rezolut që pritet miratohet nesër në OKB për të tensionuar situatën, për të mobilizuar serbët, se shohim retorikën ndaj Malit të Zi, retorikën në Bosnjë, po kështu edhe në veriun e Kosovës, pra për të mobilizuar serbët në nxitjen e një destabilizimi në rajon, se sa ajo në vetvete është një problem për serbët. Ajo si rezoluse, duke qënë se Srebrenica, që është genocid e shpalur nga gjukatat, nuk është se ka diçka të re që mund të ndodhë me rezolutën në OKB. Rezoluta në OKB është rezolutet e cila është sponsorizuar nga Gjermania dhe Ruanda, pra dy vendet e cilë kanë sponsorizuar këtë rezolutë në Këshillin e Sigurisë të Kombeve të Bashkuara, është një njëra nënë për të përqyer mesazhet të qarta, Vučići dhe Dodiku, sepse Gjermania dhe përfaqësuesi Gjerman në kodet të bashkimit evropian, i cili është shef i misionit në apo mbështysh i Christian Smith-i, pra ka një luftë të shpallur tani me Dodikun, dhe vjen si rezultat i kërkesës së tij për të përqyer mesazhin politik, merr ndërkombëtare se Gjermania nuk do të tolerojë një Dodik të ri, i cili mund të bëjë ndonjë veprim të çmendur duke cenuar dhe shkelur në çdo formë marrëveshjen drejt tonit. Por para se të ndalim të kjo, Vučić në një nga deklarimet e tij të këtyre 28 orëve, ndër të tjerë pa theksuar se ne do të luftojmë më mirë sa si ata po presin. Pra, është një mesazh indirekt se Serbia është duke pritur që rezolutët si pas gjitha zgjasave do të jetë rezolutët që do të kalojnë në kontekstin e një mesajji politik, po në aspektin teknik pa duqen do të pezullohet apo do të blokohet nga Kina, më sënë që të një me ka një marveshje interne, pra ndeshë dhe vizita e Zimpingot në pjesën e Beogradit, pra për të marrë një garancë të dytë në Këshillin e Sigurisë të Kombeve të Bashkuara, për poshtë Rusisë, cila është tani më në drejtim të Serbisë për ta mbështetur atë, për ta bllokuar votimin kësaj rezolute. Çështet janë interesante në aspektin se si Vučić padyshim që do ta përdor këtë argument, këtë adot, sepse ndër të tjera është edhe Volini, tani më është edhe kryeministri është angazhuar, ndër të tjera është duke ngritur këtë narrativën që rezoluta është një rezolutë që atakon kombin serb, pra është një rezolutë që pa dyshim është një komplot ndaj Republikës Srpske në Bosnjë dhe Republikës së Serbisë. Dhe kjo narrativ e lejuar të një nga Aleksandr Vučići që Aleksandr Volini të angazhuar në skenën politike mediale, pa dyshim është një mesazh i qartë që Serbia të një me e ka një trajektorë të një haslanirit, si pa dyshim do të prodhoj situata të palakmushme, ka indikacione, ka informacione të sakta që në pjesën e Bosnë-Hercegovinës, në pjesën e Sarajeves, do të kemi prishje të sigurisë në atë pjesë, pra me këtë duhet të them që do të kemi ndoshta aksione të mbyllura të cilët nuk do të mund të kalojnë në kontekstin e zbatushmërisë për të zhvilluar një konflikt majeur, por që do të kemi një cenim të sigurisë në atë pjesë është pa dyshim, sepse tani me edhe ministri i punëve të brendshme të kantonit të Sarajeves dhe ministri federal janë duke u angazhuar me faktorë ndërkombëtare në Bosnjë, si çështjet e mosme të deeskalimit të situatës jetë minimal në kontekstin e mos shpërfaqjes në një konflikt më të gjatë. Edhe pyetja e fundit kam Drizan, pash një artikull që ishte shkruar në Kurier, dhe natyrisht aty citohet që Vučić është ka qenë veti përfshirë, ka pjesën e vetë përgjegjësisë, thirrjet që në një serbi vrarë do vrasim qindra mira musliman. Ka frikë Vučić që një ditë mund të jetë subjekt hetimi ndërkombëtar për rolin dhe gjithçka që ka bërë? Vučić do duhet të ishte deri me tani një pjesë ndonjë hetimit nga ana e vetë gjykatës ndërkombëtare, sepse në atë kohë ishte ministri i propagandës së makinalisë vrastare në socialit të Miloševićit. Pa dyshim si Vučić e që qënë aspektin afatgjat, pra gjdo pik uj e cëta grumbullohet në një kontekst më të zgjër në kundrështim të interesat e Serbisë të tjetë një goditje për Serbinë. Pra, në qoftë se kjo rezolut të themi do të kalojnë në OKB, pa dyshim që Vučići do e ndim vetë vetën të rizikuar dhe kjo rizikim i personali Vučićit do tjetë më i atakushëm në kontekst në shpërfaqjes të qëndrimit shpirtëror që aje ka, pra shvrenimin
në kapjen e shteteve për rreth dhe rikthimet ashtu siç do të serbe. Pra, në rast se rezultati do të kaloj. Padyshim, më merr një për fjalë që Serbia do të angazhohet në prishjen e sigurisë të golibit në Ballkanin Perëndimor, sepse nuk ka më çka të humbë. Pra, kjo do të jetë goditja e fundit e një politikani që ka mbetur nga apo relikt i viteve të 90-ta dhe në rast se do të largohet Vučići në forma të ndryshme, padyshim që ne do të shohim dhe do të shpërfaqet situatën se do të atakoj edhe sigurinë e Republikën e Kosovës, edhe në Macedoninë e Veriut, edhe në Malin e Zi, sepse parafolësi më herët që ishte në studion juaj, a e potencoj që është e një stabilitet të mundshëm brenda Malit e Zi, nuk ka ndonjë ndikim të mundshëm Serbia në atë pjesë, po padyshim mund të themi që edhe në kohën që ne po bisedojmë në muajin maj të 2024-të, NATO-ja ende ka me dyshjet dhe ka frikë e shkëmbimit të informacione konfidenciale me ushtrin e Malit e Zi, por arsye që ka një tendencë të rritjes e një përfaqësimit politik serboros, si pa dyshim do të atakoj Malin e Zi se antore NATO dhe mundësisi në mes 2024-ës në rrëdën, 2030-ën, do tjetë svida më rëmë e Malin e Zi që nga shpadhja apo shkëputja nga pjesë e Serbisë. Falenderoj shumë, Drizan, ditë të mbarë.